Gjykata e Krujës vendosi arrest me burg për Hysni Raman, autorin e dyshuar për vrasjen e 34-vjeçarit nga Laçi, Kisi Hysa. I pandehuri nuk pranoi të flasë para trupit gjykues. Ai u kap disa ditë pas zhdukjes së Hysës, për të cilin familja denoncoi publikisht. Ka dyshime se Hysa i kishte marrë huanjes asi të madhe parash Hysni Ramajt, 31-vjeçarit, pronar i një mobilerie. Policia zbardhi mesazhet dhe komunikimet telefonike mes të dyve deri me 5 korrik, kur Hysa doli nga shtëpia për të mos u kthyer më. Viktima dhe autori janë konfliktuar para ngjarjes për plasje që ka përfunduar me përdorimin e armëve. 34-vjeçari u ekzekutua me një plumb në kokë. Më pas, trupi i tij u gropos në afërsi të fshatit Shelqet të Krujës. Policia gjeti një pushkë model 56, një pistolet tip Beretta, makinën e viktimës dhe sende personale të tij. Për këtë ngjarje një person tjetër është në kërkim. Policia kishte 3 vjet që e kërkonte Hysën, pasi ai akuzohej si i përfshirë në vrasjen e Edmond Teodorit në Sarand në 10 korrik të 2015-s.